Një aktivitet interesant, Fëmijët për fëmijët është organizuar nga rezidenca Kodra e Diellit 2 në bashkëpunim me fondacionin Down Syndrome Albania. Në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit ndaj sindromës Down, 10 fëmijë të talentuar kanë krijuar piktura me temë Shtëpia e ëndrave tuaja. Pikturat janë kthyer në motive zbukurimi për gota dhe enë të ndryshme qeramike. Vlerat artistike siç shihet nga këto vepra arti shumë fishohen. Markel Capo, piktori vullnetar që ndihmon fëmijët të qendrës, shprehet se talentet e tyre në arte dhe pikturë duhen nxitur që herët. Fëmijët me sindrom Down janë të prirur drejt artit. Është mirë që të merresh në fillim si dhe terapit që do t'i kapësh të vegjël fëmijët për të arritur diçka. Drejtoresha e fondacionit Emanuela Pepkola dhe menaxherja e marketingut Fioralba Bajrami gjatë çeles së aktivitetit i ftuan pjesëmarrësit në fest të kontribuonin me blerjet e qeramikave. Ne kemi sjell një koncept të ri të jetesës dhe të bashkëjetesës në rezidencë. Pra ne duam që gjithë fëmijët tanë të jetojnë dhe të rriten të shëndetshëm, të edukuar dhe të jenë të përgjegjshëm. Pra të ushqejnë tek vetja e tyre dhe të transmetojnë tek gjithë bashkëpunëtarët e vet ndjenjën e përgjegjësisë dhe të bashkëpunimit. Gjatë ankandit të shitjeve me fëmijët, u organizua dhe një fest miqësore. Fëmijët me sindromën Down shumë shpejt bëhen protagonist në vallëzime, ruajnë ritmin, kanë vesh muzike, janë shumë të dashur dhe të ëmbël. Për të ndihmuar ata që të rriten dhe zhvillohen shëndetshëm, të gjitha punimet me vizatime u shitën. Tashmë do të shkojnë si kontribut për fondacionin Down Syndrome Albania. Por nevoja e këtyre fëmijëve nuk është vetëm çështje ekonomike. Mami i Risit të vogël, që gjatë festës kërcente plot fantazi dhe pasion, Anila Hoxha, me shembullin e zhvillimit të fëmijës së saj, ju bën apel prindërve për integrimin e fëmijëve me sindromën Down në Shqipëri. Për ne prindrit është si gjithë fëmijët e tjerë. Fal bashkëpunimit me DSA-n, neve bëjmë terapi atje, bën çdo ditë terapi, bën nok, po fal shoqërisë, ambientit, mbështetjes nga gjithë opinionit, paktën që njohim shoqërisë tonë, goca është shumë e mirëpritur dhe është shumë aktive dhe shumë e dashur.